Kurrë populli im s'ka pas homoseksualizëm dhe thirrje për homoseksualizëm dhe prej qeveritarëve thirrje për liberalizim dhe për tolerancë që kanë mundësi me bo pederat nëpër rrugët e Prishtinës me bo gay parade, dilni shëtitni pederat. Ajde na pedera, na pedera, kanë me dalë me flamura me shëtit nëpër rrugë, na jena pedera, na jena homo. Dhe sa ju që keni me thonë, tu, ju jeni me homofobi, të smunt. Ma i smunti unë jam që qëtune, që thomë se që kjo smuje. Me thonë se homoseksualizmi është smuje, Sipas atyne ti të kokë që i smut, unë i smut. Nëse është smuje, unë e kom pra këtë smuje, që unë nuk muj me toleru një smuje të këtillë që njerëzit e të njëjtës gjini me u martu edhe me u mbyll lloji njerëzor. S'e ka lon Allahi kështu ne. Ja, Allahi ka lon m'u mjell pema, bima në tokë, me marrë një farë me e qitë në tokë, Tokë me tokë s'del bari. S'del. Kap dhe, prej një dhe, qit me një dhe, nuk del kurgjo. Duhet farë, tjetër send me shti këtëne. Njëjtit lloj s'bohet. Kur, as te hajvani s'po bohet, një muzat e bin te lopa për me bo viç. Një dash e çojnë te dhentë për me bo kinq. Ama, me pru, dash me dash, jo s'ka bo vaki kurrë. Jo s'shihni. Vallaj nuk shihni se dhe ai hajvan, prej fitretit natyrshmërinë që ja ka dhonë Allah, ajo është ma i mençëm këtë punë se vetë insani. Me ja pru dashin e këqyr për mi mshu me brinas, këqyr me shti tjetër sen te dashi. Këqyr mu përla me ta. Dhe më bë me ja prek delmen, La me bon tu përla. I del zot namuzit vetë edhe pa një qaj ka. Thotë e kom prek një herë unë e ti, e gati. Ruju. E dashi ka ma shumë mend se do desh pa kry. Allahi na rujt.